Përshëndetje dhe mirë se erdhët te një video e re për gaming. Sot kena me lutën The Higher Lover Game, që do të thotë kush është më i famshëm. Kena me bo pjesën e 6 më duket ose pjesën e 7. Le të vazhdojmë të classic. Kush është më i famshëm, Harambe apo Pittsburgh Steelers? Pittsburgh Steelers më duket po. Revenge. Ok. Është higher. Jo. Tenoman Hotspur apo Flight? Fleeched ose Flight? Totem që këtë jetë atë njëna është më famë. Flight është si më i famë shumë e. Kush është më i famë shumë në WA apo Cleveland Cavaliers? Kjo është Lower. Brock Springsteen është higher. Po. Acne lower. Po. Biblia higher. Po. Boots lower. Jo. Qish më boots si më i famshëm se Biblia? Aleppo apo Qatar Airways? Qatar Airways? Po. Volkswageni lower, se sësht më fa... Qish sësht më refam shmë shkajm të folje dhe one? Golden Retriever apo Tony Blair? Tony Blair? Jo. Jerry Rice, Peter Kabesley. WWE është higher. Dijet 13 milion. Game of Thrones lower. Amo pas ka se 19 milion. Lower. Ka të gjene pas të mi. I am alone për denjës kjo është. Sa pak. Lady Gaga është higher. Black Hole. Black Hole djemë që ose nuk e dini shka është, është ajo vrima zez, që në që ose elshën zoti këtë Black Hole, ta di se t'i i vdekur. Zem kjo do me thonë brenda, t'fut brenda Black Hole, në që t'far gjene zez, t'fut brenda, edhe ti mos t'un kitish me dal, aty kejt me koca me kejt i shtip. Qatë shumë është e fuqishme. Kjo është besi lower. Po. Downtown Abbey higher. Po. Gordie Howe lower. 14500. Chelsea higher. Samsung. Loney Tans është kjo kompania, këse kjo firma e filmi zatimor që e ka bot Tom i Gjerin. Besis është lower kjo se nuk po atë thash. Stone Cold Steve Austin higher? Jo. 6 e kem scoring. Notes Kanti apo Fibenci Sekuence? Kjo ma e fashë për besoj. New Zealand, Zealand Array higher, mërë se shtetë është to. Higher. Po. Dr. Dre higher. Barazim. Georgie Best lower. Pos. Deforestation. Deforestation higher. U Barazim prape. Myth është lower. Prap njejt. Tatu artist higher besoj? Jo. Se shumë njerë jo të bo tatuazha po. Qishë ku ka fa? Batmani higher. 3.3 milion. Old Trafford lower.
Mirrors Edgen Parkour. Për që se Mirrors Edgen është po edhe një loj, gjithsesi është lower. Converse Higher po 2 milion e Lent lower. Që është kjo Lent Village Park. Si loj kishë, oke okay. Ashtë higher. Jo më far higher. 27.100. Minimum wage higher. Lower. Jo, nuk është lower, po është higher. Edhe dytë fundit jem. United Arab Emirates apo gymnastik. Gymnastik nuk është barazim. Orange higher. Uuuuh, qish mëre protokolli ma higher. 16 milion e ka Karachi bombing power. Iii, sa pak njëmi. Air pollution higher. Pen teller higher. Nuk është higher. Edhe një të fundit. Godfellas është film i famshëm kë. Ferrari higher. Lower besoj. Po FC Barcelona higher besoj. Non pick 1.140.000. Lower. Warren Harding higher. Nuk është higher. Ok, djema, ma mërmenja se ju ka pëlqyë kjo video. Mos harroni me bo like, share, comment, subscribe. Shihim video në tjetër. Tung tung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.